Policia rrugore e Tiranës vendosi 994 masa administrative ndaj drejtuesve të mjeteve në një akson të zhvilluar në Tiranë me qëllim parandalimin e aksidenteve. Vëmendje uniformat blu i kanë kushtuar parandalimit të shpejtësisë, sidomos në zonat e banuara, në autostradën Tiranë-Durrës, por edhe parandalimit të rasteve të drejtimit të automjetit nën efektin e alkoolit, si dhe për ata qytetarë që drejtojnë mjetin pa leje drejtimi. Kontrollet, përveç radarëve matës për shpejtësinë dhe drager për alkoolin, janë përqendruar edhe në përdorimin e rripit të sigurimit apo përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit. Policia tha se në autostradë dhe në zonat e banuara, gjatë 48 orëve të fundit janë evidentuar dhe ndëshkuar 37 drejtues mjetësh që lëvizin me shpejtësi te normave të lejuara. Po kështu janë ndëshkuar edhe 3 drejtues mjetësh në gjendje të dehur, si dhe një drejtues mjeti pa patentë. Në aksion janë bllokuar edhe 10 automjete, por mos shlyerje të masave administrative për rastet që kanë qenë me mbi 3 ndëshkime.